Deputeti i LSD-mës Damian Manchevski ka deklaruar sot se shumica në kuvent shumë shpejt do të merë përgjecin edhe për kuventin, edhe për situatën në shtet në përpushmëri me principet e demokracis. A i ka thënë që me qëllim shmangjes së konfliktit me qytetarve, kohën dhe temingun do të ruaj për vete. Si pas ti, më rëndësishmë është që të mos ketë konflikt me qytetarve. A i ka shtuar se në Maqedoni nuk beson se zjedit e reja në zjedje krizës politike. Što do kogu se povtorat rezultatite? Istite luge, istite brojke, istite partii, povtorno v ova situacija. Samo nekoliko meseci podocna. Čka nëse në përsëriten rezultatet, të njetet njerës, të njetet numra, të njetet partii përsëri në këtë situat, vetëm disa muaj më vonë, disa miliona euro më vonë dhe shumë probleme shtes për qytetarët më vonë. Absolutisht kjo nuk është zgjidhje. Duhet të lejohet transferimi qeti pushtetit, edhe një pyetje hipotetike, çka edhe nëse në zgjedhjet e ardhshme, VMRO DPMNE-ja do të merë numër të njëjtë ose më pak të deputetëve. Thjesht, Gjorgje Ivanov vendos të mos e jap mandatin, tha Damian Manchevski, duke shtuar se duhet të respektohet ligji, kushtetuta dhe demokracia, ku shumica e qytetarve zgjedhin deputetë dhe shumica formon qeveri.